I thamë djalit para se t'hynim në studio, nise me një buri trageti. Po pret trageti. Arrivederci, arrivederci. Jo, jo, janë tu ik ato me kroçera. Po, pra, po. Ne jena në punë, ne jena në tokë, vlla, ato janë të tjetër, ej. A, kaq, më ftohtë. E, sot është nata e fundit e këtij sezoni. Të gjatë, të bukur, besoj të suksesshëm. Halle njerëzish që kemi zgjidhur pa fund, certifikata pronësh pa fund, kempe të merituara që janë marrë nga njerëzit që vërtet u takonin, mbështetje në procese gjyqësore njerëzve që po u bëheshe hile etj etj. Ndihmë në procese gjyqësore të zvarritura prej kohësh në disa po, kemi ngritur alarmin për gjendjen e shkollave, për gjendjen e po, spitaleve. Po patjetër e gjëra e gjëra e gjëra, sigurive në rrugë e ku di unë se sa ankesa tuaja. Jemi me ju, çdo sekondë të ditës jemi me ju. Patjetër, ne jemi me ju bashkë në një protestë të gjatë të cilën do ta vazhdojmë për sa kohë kemi mundësinë të punojmë dhe të jemi atashuar në një televizion apo ku di unë çfarë tjetër, se ndoshta nesër mund të jemi edhe në një linkun tonë online. Po patjetër pse jo. Vazhdojmë punën. Atëherë, mirë mbrëma dhe përshëndetje, mirë se vini sonte në Stop në Klan. Haj, mirë mbrëma shqiptar, bekuar qofshit gjithë. Amin. Okej, atëherë. Joni Peçiç na bëre, mor Joni Peçiç. Joni Peçiç tor. Hajde, mër Gentian, si kapitan Findus. Pa. Shite sa kullore. Jo, jo. I ka marrë tha nga Amerika, tha Joni. Filetët. Ka marrë modelin Amerikës. Amerikan. Pa. Yes. Marina Amerikane. Marina Amerikane. Na ka sjellë edhe në ndecën të mapa, po nuk e fusim dot në studio. Për momentin, e kemi me blokazh ke oborri. Ej, kemi mbledhur gjërat më të mira, një traditë që e bëjmë gjithmonë ditët e fundit të sezoneve. Gjëra që janë më pikante, me pak për të qeshur, apo ku me të qeshur dhe me ironi bashkë, për të ndryshuar gjëra, për t'ju bërë më koshient juve për realitetin, apo për të ndarë në këtu në studio atë që ju mendoni vërtet nëpër shtëpia. Hapi i parë! Ah, të morsha, kom gjet një kostum për të them unë. Gala? Që galaje mër? Galaja do të vijë ona ashtu. Po, po, Ti do jesh Maja! Po masa ime, besoj. Po patjetër mër burrë, po ç'ke e për të ta gjej unë? Domethënë, do ta qep si, më po si që të triti thu, Po, mo, s'ke për ta heq më prej trupit. Me ta thonë deri s'kom kostume. E, nuk e, a? Para... Shive? Po ka për burra? Po. Ara gje, kom, kom shpi ku ti... Mos ma japi me çmimin e Balenciaga. Jo, ar, bu, po e ke dhuratë tash, ç'ke e burrë ti patjetër? E, Kom shpi kuti televizori 62. S'mbon. Nuk s'mbon. Jo, a? Vetëm frigoriferi dy katësh. Po do Ai i madhi. I them, i them Gon Dukës, Goni. Pa. Goni ka frigorifer. Po dy katësh. Po jo i madh. Po i madh era po them kështu. Se ka qenë ato të vegjël. Hiqja njonit kartonin komplet në si se dhe i bëjmë gjentit i kostum, ha? Pa. Po si e do, e do kështu, e do slim ke beli si kjo goca? Jo, jo, e du kështu, e du kështu. E do drejt fare, ha? Pantallonat si do zemra? Pantallonat, mori dy kondicionerash. Ha? Çfarë mrekullie? A do shkëlqesh? Më beso mua. Nëse më gjen edhe një karton fshese me korrent ta vë si kollare, atë fragile do ta vë nga mbrapa. Atë fragile. Po atë, atë që mos kujdes. Kujdes thyet. Po, kujdes thyet. Këto ore shokët tanë që i mblidh kanë, që kanë 30 vjet që i mblidhin. Po se kanë ditë budallaja. Ata që e kanë zgjut i kanë mbledh para 30 vitesh. E kupto, ha? Që kemi non ka zoni plena dhe një sa ka kartona, ha? Ky ka gjo që e palos edhe e fut. E s'bo as ven as. Edhe e rregullon e komedinë kur lëviz. Lahet, si mos lahet. Patjetër më, si që e ka lahet. Është waterproof. Sigurisht nuk do 90 gradë se mblidhet. Jo, jo. Po, lahet me të thatë. Lare me të thatë. Bravo. Me një leckë gjysë të lagur mund t'i heqësh pluhurat e gjërat, kështu. Edhe po t'u po t'u hap një vend, trak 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 trak. Aro. Me t'u habit kjo Balenciaga mi non. Po pra. Aty ke kazoni plenave rrotullohet. Çanta, qese, byzylyku, nga këto Balenciaga lëvizi që ka kazoni plenave. I thuj atij dizenjuesit ose te zyra. Ik nga landfilli, dil mër mi vend tjetër. Ose e ka zyrën para ne kazoni plehrash merr s'mund ose. Tashti jam kurioz, se kjo tash po. është okay e bukur, po, po duke qenë kështu është pak e sertë. Jo, brekët me ça i bojnë. Pikerina vezësh. Pa, pa. Pikerina vezësh. Që të, të sistemohesh i tëri. Çfarë janë? Që të plehrash. Çfarë është mi? Çfarë është kjo? Sa? 1800 euro kjo, më fal tash. Që është Balenciaga? 1800, po vetëm ke koshi i banjos sa kam vënë nga E mos. Që është? Ore, që, do s'janë një Balenciaga. Balenciaga, më 1750 euro, më. Kjo? Pa. E 800. Nona ka blej portofol të lirë për momentin. Fillim këtu mi tjetër. Hajde mi moment, hajde të pastrojmë Tiranën, se na më i zhuli. Balenciaga. Më fal, unë kam edhe nga ato të zezat, janë valixha ato? Janë ato që kiqë, që hap e hap. Pas kam valixhe. Të janë çanta apo jo, a? Shikojeni pak te ndarja e çmimeve Oscar, e çmendur janë. Shikojeni pak. Ka lezet. Fitimi Balenciagës, Zemra. Gjithmonë kam dashur të të bëj një dhuratë, por... Doja ngjyrë të bardhë, po s'ka problem meqë e paske bërë. Çantë. Të bëj bezdese. Ta kishin bërë më që ta... Mos të bëj bezdese, prit. E bukur më, e bukur po. Prit, ça ke, do ta futësh këtu në krah. Jo, po ta kishin bërë, ta kisha vendosë ke po krah. Po ja, prit. Mbaje pak. Mos e gri. E po, çajmë, po, po, e çajmë pak dhe ja. Fute shpirt. Ua, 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 ua. Ua. Gjithmonë kam dashur të të bëj një dhuratë, por... Po duket vetja tjetër njeri. Ta? Pse bukur? Duket vetja tjetër si? Ua, tjetër njeri. Tjetër ah, femër mi. Ua, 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 sa bukur. Në marrë edhe kështu, ua, sa bukur. Ja, se do prishësh flokët, budallaqë. Ua, Balenciaga, ku paske qenë deri tash? Balenciaga ç'na bëre. Nuk di. T'u bëftë dita 1000. Ka nxjerrë këto që janë për shtrëngu zorrën. Ky byzylyku me kështu me ngjitës. Kaq Balenciaga. U knoj. Unë kam i materiale ndërtimi, unë s'e dija që qeka dyqani Balenciagës. E kom lagje. Pu, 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 ç'me Po sikur të marrim vetëm një top letër higjienike e ta bëjmë çantë. Beta. Beta pa fjalë. Thashë ore Gentian. Jo. Ide e çmendur. Ë? Jo, dha, e kam studiuar unë këtë punë, dha. A dhe ti çantë i thash për kokë të çantës. Ua. Ua. Emër çarm, shi, shi, shi fe. Shi fe mër, hë? Ah. Emër Gentian. Hami, hami. Hami. Dhe shumë shpejt, shumë shpejt do të gjejmë çantën më të madhe me letër kuzhine. Shumë shpejt. Linjën e vjeshtës. Do bëj një libër vajza që do jetë best selleri më i mirë në botë. Uu, uu, do jetë kapitulli i parë. Më fal. Atë më fal. Hum, hum apo Jo. Hum, hum, hum. Hajde, migo, hajde. Të lutem. Uu, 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 uu. Ora de. Edhe, edhe. Edhe epilogu do jetë. Dhe pikë çudi se fund fare. Hajde. Ha? Që ka, ej, nuk di. Nuk e di, a vajza? Si ju duket? Do zoti e bëjnë dhe teatër ta lujun. Miau, miau, miau. Ah, bravo, ku do. Po ka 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 konflikt për nga romani. Dhe kur nxefet konflikti vjen miau, miau. Por patjetër. Po çfarë kujtove ti? O Daniel, jemi tu bo ne si macja, tu pa Danieli kështu kohë macja. Jo, jo, jemi ne të Merakun, ah, fal për shifshe për dritë aty. Merakun e kam për ata që sapo ndezën televizorin ke Klani, ë. Paskën rrëshqit këta dy. Ikën këta dy. Pra, miau, miau, miau. Jo, është pikë çudit. Pikë çuditse. Është pikë çuditse. Miau, miau, miau. Ha? Cili popull e përdor? Kam lexu një hale libra. Ne. Kam lexuar një hale me libra, unë po Kam një hale me libra në shtëpi, kupton? I po, se ne kena pas hale të e vogla, Steve libra. Jo bibliotekë, po një hale me libra. Nëse po se i mbanin hale. Po se dhe S'na ka gjetë. Mirë e thotë ajo mo burra, s'e ka specifiku me gruna, me dashnorë, s'e ka specifiku ligj. Ngriu si shoqëri civile dhe... Po jo, po, do të kishte ca nën ne, ca sqarime ligji, për çfarë bëhet shumë. Për shumë bëj ik me udhtu për muj mjalti. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ai sa ikun ka pa tjetrin. Në aeroport. Të dha sa iku ka... Të pret grupi gatshëm në aeroport. Hajde. Ishe jashtë, ja? Patë një... Po ça ishit ju për muj mjalti, a? Jo, jo. Hajde, këto te... Po, asnjëherë mrapa, vetëm përpara, por. Ja, ja. Pra, jo, ideja është që... Muj mjalti, ça? Jo, jo, vetëm kemi lexu, ndo. Ja, shifi librat, morët libra. I thëjnë Sava Turs, tashi në verë, që vjen ofertat. Se çon njëri në Turqi. Për pushim, po qyqe po do ikin njerëzit, ja! Duhet formular që nuk ka as vetëm plane. Po adresi t'ja vesh emrin kësaj. Budallallak. Se kjo mbeti. Bile unë them t'i japim para udhëtimeve se klor, se kokrra. Që t'ulin dëshirën. Kë dëshira? Dëshirën për të bërë kështu gjëra. Tule dëshirë, okej, ha. Alo. Kur do ta lejmë një ditë bashkë. Ja, ja, varet se Shqipni, jo, jo. Shqipni, pa! Ja shtetit, ja nuk e mbajmë dot burgun. Ha? A fal, po ja shtetit s'kemi moshë. Me hongër burg. Edhe është turp si të thush, bjerë në burg, për çfarë më? Ja shtetit shkohet me pak komuzet, me pak me marrë edukat. Jo seksuale, edukat. Pa, shko ke këto vitrinat në Hollandë, vetëm qef. Jo, po se bje në burg, të kapin. Ça do thush në burg shokëve? Për çfarë po bë burg? Çfarë për të më kapën atje? Larg budallejve. Jo, se thot ai mu m'kan kap me drogë. Mu më kapën me armë. Po ty me çfarë të kapën? Kapën dhomë hoteli. Kapën. Problemi është që mos të çojnë burg si të kanë kap në dhomë hoteli. Atë çfarë i bosh? Ashtu. E, i kini mend quva. E që të thom, e që të të mollois. Janë këto momentet kur del zinxhiri. Janë këto momente që krijohet sigurisht me të qeshur dhe me të ngjeshur, se ky vend ne kemi një aftësi për të harruar shpejt. Është kjo ironia, ose ky humor i zi që... E përgjithësi si popull harrojmë shpejt. Hmm, harrojmë. Harrojmë. Se shpejt, se ngadalë, po harrojmë. Harrojmë, harrojmë. Domethënë, fatkeqësia më e madhe e një populli është që harron ditën e parë të votimit me ditën e fundit, ose ditën tjetër mas 4 vitesh të votimit. Ama na le të shi të Mas tre, mas tre ditësh harron premtimet që janë dhënë. Mas tre ditësh. Jo, e di pse them harroni shpejt, që nuk duhet të ndodhë kjo gjë. Sepse shoh që shumë herë ankoheni për rrugë fshati apo Jo, qyteti. jo që harrojnë shpejt më. Jo, jo. Se akoma po na premtojnë atë rrugën që na kanë premtuar në 91-shin. E din ata që harrojnë ne më burrë. Jo, mo jo njerëzve që na ankoheni për një rrugë fshati me të drejtë që s'është e asfaltuar, bëhet baltë apo e shembur. Dhe tek ne keni shkruajtur për shumë të hënën dhe të mërkurë thonë, "A mo çfarë do bëni ju me këtë rrugën?" Brenda 3 ditësh, duke harruar që ne nuk jemi as ndërmarrja riparim rrugura, ku di unë, as një ministri rrugësh, a ku di unë çfarë tjetër. Sigurisht ne jemi këtu për të ngritur një problem, për të kërkuar llogari dikujt që ka marrë para dhe s'e ka bërë. Por ju harroni që jeni ju ata pikërisht që atë rrugë që kaloni atje, prisni dhe duartrokisni deputetin apo ministrin që vjen në fshatin tuaj. Se di deputeti që harrojnë mor burrë. A ke pa, në çdo zgjedhje do t'ju bëj rrugën. Po, do mandati, do e kanë harruar ato. E kanë. Ore, dhe zgjedhjeve tjera njëri me tjetrin në fshat. Ore, këtë rrugën do na e bëjnë me këta se s'u kemi thënë ndonjëherë. Por, thot ai, do t'ju bëj rrugën. Kthehemi pas pak. 067 220 88 88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativë jeni ju. Okej. Dhe mos kujtoni o njerëz që në këtë verë do pushojmë, do jemi non stop. A mor mi non se ke thonë tre herë. Redaksia do jetë e hapur. Dhe frika. Numrat tonë të hapur, siç i keni përdorur, përdorini. O, të lutem. Numri i redaksisë është aty. Na na zuri frika si e thuaj, ka thonë katër herë, ka thonë. Dhe vazhdon të jetë e njëjta logjikë, ju lutem mos merrni në telefon. Çoni mesazhe, video, foto, mas. Sa po the që ka njerëz harrojnë të gjithu. Harrojnë ata. Herë pas here. Jo, më shkruan të njëri, në fakt dua të ndaj një SMS. Bëni mirë punën tuaj. Ngrini telefonin, ju lutem, bëhuni serioz. Bëhuni më serioz. Është për mesazhe, foto dhe video, sepse punon 24 orë. I thashë, mundohu, ama na le të shimës, na lyte mend, që që ke... Urdhëroni. Unë nuk e di ça pëlqejnë këto gratë ke ty mër burrë. Për kë e kemi? Ah, Për kë e ka kemi? Ky që foli është çuni... Po, sherr. Është ky i... I, i, të, ora, TV Tirana, më si e ka Haxhi Isupit, si e ka emrin e harrova, zonja Tit është. Një, ndërsa ky që e futi, ky djali, është një... Do na fusi sherr me dynjanë. Po, E, harrova ça po thoja, po nese kalem ke pjesa e dytë. Shiko, se ju kujtoni se, sigurisht që nuk është e lehtë, besoni punën tonë, se në, nuk na, besoj se na shikoni këtu 30 minuta apo 40 sa është emisioni dhe thoni, a, jo pra jo, se pas këtyre humorit zi, ironisë, apo mërzitisë, apo nervave realisht që na shkaktohen për shkak të problemeve, pas kësaj është një plejadë e tërë, është një, një, një brez i madh, një grup njerëzish me montazhierë, me gazetarë, me, me shoferë, me kamerat e fshehta, e ku di unë me redaktore, kryeredaktor. Janë pa fund të gjithë, do t'i përmendim emra, po në pjesën e fundit. Ndiqeni vazhdimin. Unë garoj për kryetare e Partisë Demokratike të Shqipërisë në qoftë se. Populli i intereson shëndeti, jeta, ekonomia, arsimi, fëmija. Nuk na interesojnë ti zonjë, as shëndeti, as ekonomia, as... E ke gabim, asnjë gjë s'na të intereson. Ju dua shumë, I love you. Asnjë gjë. Nëse ke ardhë me këtë paketë, asnjë gjë s'dum. As ekonomia, as shkolla, asnjë gjë. Ja. O thashë ça pakete na ke sjellë, ë? Pra, pa na mbike ti jetë e shëndet e pasuri e begati. Kush i ka kërku? Po fillut me këto, ju siguri e mirëqenie këto nuk i dum. Nuk i dum mër. Dola Sali Berishën. Okej, jena deri këtu. Nuk pa dum hiç ka këto. Po. S'po dim ku me i çu ato prona, ato lekë, nuk dim. Ato, ato sigurina, ato pasurina. Ja mër, ja. E kena të qartë se ça dum. Na dum turshi, tha ai, e kupton apo Na jo? dona Berishën me ekipin e tij. Ah, bravo. Me ekipin. Po. Me Ervin Salianjin, me Kokalar. Ah, më fal, jo, më fal, e ngatërrova, po jo. Çfarë ekipi thu ti më? Jo rezerva do plak, ata që luajnë. Me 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 Informacionin bazë. Ah, bravo. Jo e kena lënë amanet këtë vend, ta boni bahçe me lule. E ka për ta bërë. Se prandaj dhanë jetën 28.000 dëshmorë. Sa s'ka kilometra katror ky vend. Një dëshmor për kilometër katror janë vrarë. Edhe do ta bëjnë. Edhe e dini sa gjermanë u vranë? 28.000 dëshmorë kemi. Gjermania 200 a 300 janë vrarë gjithë gjithë. Po ça kanë qenë kështu kanë ra nga bordurat nga ura. Gjatë punimeve, dikë zuri kamioni poshtë. Këto vrasje. Këto vrasje shumë, vrasje aksidentale në punë. Jo, pa, pa helmeta, pa gjë. Këto gjithë këto rrugë që ka bo italiani, s'ka vdek italiani? Jo këto... Jo, jo këto shpërthimet e Llogarasë. Jo, jo, hap Llogaranë, jo bëj rrugë, jo... Pa pa tjetër? Nese, meqë folëm çikë për ato vite, Kendiane, di që m'u kujtua? Ajo rradha e vajgurit, që shumë pak nga ju e kam provuar. Rradha e vajgurit. Ajo rradha. Ndryshe nga e qumështi, se e qumështi ishte në mëngjes, ishte jo, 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 o fresk. E vajgurit ishte një. Jo, jo, që ngjosh edhe... Dhe po mos ta maje bidonin hije, mund të të merrte dhe flakë vajguri. Ma kapi çik TikTokun e viteve tona. A ja, ke. E, janë gjithë bidona vajguri, do janë radhë, Ja, ja, dhe kalamoni. Rrjetet sociale. Ku të Me këtë vajgur lanim, gatuanim edhe... Pa të vriteshin morrat. Po, po. Dhe atëherë do të qërohen mirë sa Se keni ju këtu shampo antiparazit. Vajgur, me vajgur, minon, me vajgur, më shtishin kaptinën me inat, që mos ikte morri prej vajgurit e ndorëse. Pi çik vajgur, thoshte. Po mjesto, që s'nisje mirë. Vajgur, ere? Që kujto ti? Edhe në fakt të histori... Ornela me fitila. Kaq të... Ornela? Furnela me fitila. Pra vajza, nga momenti që e po. ndizje, deri mas tre orëve nuk e kuptoje ça gjelle po gatuaje, se mbante vetëm era vajguri. Masani, mas orës dytë vinte era o fasule, o gjë. Ta gëzoni... E lajmi mirë për gjithë studentët. Bravo. Keni mundësi të punoni profesion. T'ju vim një herë për një tërheqje, mas futbollit apo kërcimit së larti, apo kërcimit me shkop, a ku di unë këto sportet tona ekstreme, na na bën hyzmet mirë. Ti Gentian ku mund të Një ulje të vogël, 10%. Ku mund të rriqesh? Janë këto tërheqjet se s'po mban më as dera banjos. Ti do i do varu ke dera banjos i them lale ke pa mu. Me ça e ke te... E ke me profile hekuri se... Vi ta jap derën e banjës në dorë. Tu ju staj të vi pra. Një tërheqje kur na bëni, na... Ju kujtoni se ne rrim ke 313 a që direkt. Në fakt, historia që do flasim është një histori rurale në kontent, në përmbajtje të saj, po bëhet fjalë për mes të qytetit të Kavajës. 150 dele. Kur t'i heqi gjithë Kavajën, Unë një pyetje kam për gjithë këto banorë që nuk e kanë në njoni mundësinë me ble dy ujqër. Dy ujqër të lezetshëm që t'i lëshon. Kanë lupo. Pa. Edhe ja çan ujkun. Vetëm kështu zgjidhet. Ti ma dele, unë maj ujkun. Ti merr qen stani, unë vej tigër. Tigër mër tigër. Janë këto që majnë luan. Merre më njoni luan aty për 4 ditë. Ikën dele me gjithë dhi. Ec. Do gjej kështu tufa leshi nëpër rrugë, por Hec! E shef ai, ça ore i nxjerr delet ai? I heq ganxhën tigri, trak, edhe... Kaq minon, jo merr bashkinë, jo merr IKMT-në, i tigër, moj tigër. O, zoti më. Janë ato çuna që majnë luan. Merrja me qera, 4 ditë. O vlla, ma jep luanin se kam hall. Që duhet? Pa, ja, ja, që komi më thët. Gjithsecili e zgjidh hallin e vet si mundet. Po, pa grupe pune. Kuptoj rritjen e çmimeve që ka ndodhur në këtë vend. Se dikur dy dele, domethënë i bi 300.000 lek, 300 para, po themi. Sa që ka qenë parja? Po. Një me një? Po, po, pse, ka, pa si ka qenë, pra? 150, 150 pare i dele? Po, ka qenë më lira dhe Më lira? Po. Po, si ka qenë? Tashi 32, 32.000 lekë është i kile mish i pjek. Ndërkohë që edhe tashi si është puna, keni vënë mend që sa më shumë shtrentohet mishi i pjek dhe ai i kuq i papjekur, doktorët na thonë, mos e ha mishin. Po. Se të bën dëm. Bën dëm mishi. Ajo që vë re unë që pi çmimi sallamit. Si ka mundësi? 20.000 lekë kilja mishit, 4.800 kilja sallamit. Që është me mish. Ha? Me mish brenda. Apo jo? Sipas atyre, po. Që që pas. Po, edhe dhe me ne që e hajmë sallamin, Edhe me krunde, po t'jetë prapë s'del llogaria. E megjithatë, megjithëse është 4.000 lekë kilja, prapë na qëllon sallami me koskë. Ka ndonjë koskë brenda. E, e, e tmerrshme. Pas diskutimit, pa kamera, kështu ishin, domethënë, Isa Boletini, vajti dhe... Dorëzoi Altin, pistoletën dhe kamera. Po? Tha u një gabim njerëzor. Ashtu është mi të keqen. 8 muaj ka që vjen vërdallë qytetari, për këtë gabimin njerëzor që do vazhdonte të mos vinte ke ne. Patjetër që po, do të vazhdonin procese gjyqësore, Ju këshilloj mos ta shkruani më me lapsus, po. ta shkruani me stilo lapsus që mos... Se lapsusi edhe fshihet. Shkruani me stilo lapsus. Uf, është vapë. Apo jam në andropauzë, çfarë është? Rregullojeni pak atë kondensatorin, lutem. O, si s'na u tha syri në këtë vend. Të qeshurën me lot. Po të qarën me lot, me lot, po. Si vajti kjo punë kështu? Një projekt që lidhet me energjinë, por mbi të gjitha dëshmon qartë strategjinë tonë afatgjatë për zhvillimin e qëndrueshëm. Ashtu. Moj grua, jek. Ua, po çfarë jeni qenë kështu mër ja. Afatgjatë. Afatgjatë. Dhe stop. Dhe dhe dhe, dhe vetëm video. Afatgjatë për këtë. Edhe sa mandat. Sa më tremi Jo. këto me këto afatgjatë. Ja, ja, po Belinda i, i maron mandati tash, ma dhe kur maron mandati, është besoj se... Shiko, po kanë prezantu Shqipëria 2030. A, bravo. Po kur dali thonë afatgjatë, edhe sa gjatë mër. Pa, pse mos kemi edhe ne energji eolike? Atje në Trepojë, Tropojë. Edhe po e mori Bela në dorë të shkoj ajo punë, ka ka ke i zoti të shkoj. Kush do shkoj? Ha ka ke i zoti. Të që thash? Ha? Ha ka ke i zoti, që që? Kaka, më ndodhe si kaka qërë. Ha ka mër haka, haku ke i zoti, kështu, kështu e themi ne nga anët tona. Thuj, thuj, haku te i zoti. Haka, haka, haka ke i A e zoti. tha ashtu më zysha. Haka pra ke i zoti. Ha? E, pastroni veshët. Çfarë mrekullie? Po mrekulli më nuk e ndjen në ajër është një Jo vetëm në ajër, po e ndjen dhe në rrugë, nëpër Po ka një puseta, gëzim, që ka një- del ajo gjithanej, nëpër pllaka, nëpër baltrat, Te ku ka. Lana, ato që dalin kështu, po pse kot janë ato që dalin ke Lana? Ë, që- ato, që- Ato ujërat e bardha dhe të Patjetër, zeza mër. dhe të- Po ndihet gjithandej mër. Po leni në ke ajër. akoma gjethet e e e e e e e e qershorit 2025 në Tiranë që nuk janë heq akoma. Janë thërmuar. Ke qef. A bra, stop. Ajo balta që del që thërmohet atje Dikur në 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 e, atë grupin e biologëve të ve, të vegjël. Po. Merrnim kështu gjethe që i venim mes librave që të thaheshin. Që thaheshin. Sot s'ka nevojë më. nevojë, burr. Dil ke Skënderbeu. Po. Rrap 2004. Fap 2004, futen libër, hop. Se s'i fshi kush. Që është të thonë 2013, për që ka 2004. 2004, por kur që i që... E qa bani si ke qenë, si ke pas Ka shpia, qa thot nana, qa thot baba Qa thot gjyshi e kojshia A je lodh, a je me Shqipe, e, e, e veni re që nuk ketë stopi për gjamet, edhe... Se ato këpucët, ato këpucët kanë taka, kanë taka, vajza dhe e punojnë shumë mirë, e bëjnë, e bëjnë, shqiptojnë. Ec aty, ec, opa, ai s'bohet mo. Jo, të më thënë rrobat aty që ra? Hidhen ato, nuk lahen dot më. I javë ashtu, po. farën e jonxhës ai, far, far, far. Që e kanë dhe 4x4 çunat e Shkodrës. Po në atë baltë, po, po s'bone bllokim diferenciali, xhiron vetë. Bllokon diferencialin që do trang, ul xhirot, 4 low dhe... Edhe do lush, se ç'ke, se ç'ke nuk ka. Shiko, kjo është një, një ule pak të qeshur. Aty s'u dashën putë janë ca pamje në fakt që është një ironi që që po bëjmë. Me gozhda, marë. Po që thu mërë të marrë që... Po ka punë puca me thuma, marë, u dashka me gozhda. Me gozhda është. Regjia, një qen, një qen birqeni, po që... Një qen birqeni katanez. Po me mend në kokë, merr qesen e plehrave dhe e çon atje ku është vendi. Pa ashtu bëjnë dhe qentë e lagja ime më. E marrin nga vendi dhe e çojnë diku atje. Ja dhe ke ke qenin. Qen e bir qeni. Ku shkon? Tashi në 15 shkurt është xhiru. Te lagja ime bëhet vetëm këtë rrugë po të kundërtën. Vetëm këtu ndodh. Te lulishtja ke presidenca t'i shikosh kaf keci. Është një kaf keci. Ça është kaf? Kafkë keci. Kafkë keci. Qeni im që bënte kështu, kur më erdhi me i kafkë keci, lulishte. Se kanë hongër mishin ato dhe? Pasi ka bërë monologun e Hamletit. To be, to be or not to be, e ka hedhur se në fund fund. Edhe, edhe, edhe. Fu, fu çfarë veni. Më erdhi qeni me i kafkë keci në gojë. Inshallah nuk gjeni... Te lulishtja e presidencës. Mos nuk gjeni homo sapiens. Jemi një homo sapiens. Goj, e. Fasule? Fasule si hot dog? Ua. Gjeni janë pa mbushë një lugë më xhan. Pa mbushë një lugë ashtu si. Po lugë lëng të gjejmë në i kokër pa. Ja, okej, kokra aty. Ua, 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 ua. Po po qeni për kështu. Deso. Ky ky brezi. Si vesi është, si paracetamol. Hajde. Be po gjuhës, be po gjuhës. Qeni po kështu më jam. Ha? Moje. Deso çka. Aja më ide aty ti. Deso çka ke um. E po vajza, se tashi nuk po du me çu gojën, ta ngërdhiku juj më, nuk ka fund. E, e njihni kryetarin e bashkisë New Yorkut? Ha? Kryetari i bashkisë New Yorkut, Mamdani quhet ai zotnia atje. I ul mjesit e një të që do për mjesit, tha, vajti ki shqiptar. Mamdam apo Mamdam? Mamdami. Vajti ishte Vandami. Mamdami. Vajti ki lokal shqiptar në New York, që do? I tha Mamdami, groshër e vlla që du për mjes. E në hyni. Ha, qa, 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 ule, si janë të fikët e saj për bukë. Ha, mi nën grosh, një të tje groshën. Kryetari i Bashkisë New Yorkut ha fasule jo, shqiptare? Nuk du të haj unë, du të haj në kohë. Edhe të, shiko tash, më fal, sa absurde është jeta. Shkojnë shqiptarët në Amerikë me mujtë me hongër në i steak, në i biftek. Vinë amerikanët kërkojnë fasule. Me që në gjithë, ama dama, pa mirë më jau, pa mirë më, pa, Nesër, pas boll mirë. Në i steak më nga E di si i thojnë për shumë në Dibër të madhe mi tekën. E di si i thojnë groshës? Ha? Si. Si i thojnë? Si i thojnë? Por dhe madhe. Po ka dhe më të mëdha, ato që janë pllaqi. Ato janë artileria e rëndë. Kthehemi. Do të me majt, do të me majt Amerikën me groshë. Nuk e ha ti. Dhe prapë shëndoshem, thot, ha? Ma, foli, foli. Fol. A do më thot ndonjoni stop ose reklam, se e marova tasin. Thot ndonjoni reklam ka ju, më ramon me. Publicitet. Ha, publicitet. Më shqetëson shumë shëndeti mendor i këtij djalit. Po, po, mbyllet sezoni të sheve s'pan më. Mëre ti... Ai ka nevojë për një delete cookies dhe si janë ato, si quhen ato. Këto, që këto Files dhe cookies. KK, ça quhen këto, ça janë këto në montazh. Më... Cache dhe cookies. Ë, ka... Po cache-ja, cache-ja i ka blloku memorien shumë, cache-ja. O, Kevi, mund t'i bëjmë një restart këtit? Apo duhet ta çojmë në Bullgari? Formatim. Një formatim, apo duhet ta çojmë në Bullgari, ky se është prodhim bullgar. Do një ka nevojë për një reboot. Ka nevojë për një reboot. Themi vetëm pas pak. Atëherë, se në pjesën e tretë duhet të falenderoj stafin të gjithë me me radhë. Po, tani duhet të falenderoj Kevin, regjisorin. Duhet të falenderoj Ed, Edlirin, Danielin. Më thoni emra të tjerë aty çun, ai çuni që është krat. Ergin, po. Ergin. Duhet të falenderoj Reisin? Lorencin, tjetër mrapa aty fol. Kla? Klanin, Klanin e falenderoj pasaj, ti si e ke? Ha? Lanin, Lani. Lanin, edhe? Nenin. Dhe. Ça i keni mër këto emra kështu si për kalçeto mër burri. Dhe. Irisin. Kristin. Okej. Kush është Krani? Krani pra. O Krani, ane mi mom, fol. Ha? Gjino. Gjino, e Gjino si i qerë, po Gjino. që kanë punuar. Raqi. Raqi. Po. Edhe Raqin e falenderoj që si e gjithmonë operatorë që kanë ditën e parë në Klani si e duke ne. Autoshkolla stop. Këtu mësojnë zoomin, diafragmën, gjithë, so. Pra ndonjëherë, kur na shikoni, kur na shikoni që si jemi mirë, është duke mësuar i shkreti, gjynah. Ça janë shpërndarë në emisione tjera nga ne kanë dalë. Ke Opinioni apo E diela shqiptare i bërë gati, fort! E, i kini mend juve. Duron agua, duron. Të të mësojmë, të ecim përpara. Kthehemi pas pak. 067 220 88 88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativë jeni ju. Hajde, vajza, hajde, ha? Vajzat e reja që do vinë. Por, falenderojmë edhe gazetarët tanë të mrekullueshëm. Po, patjetër, që është momenti i stafit. Kameramanët tanë. Duhet të fillojmë me Valbona Kurtin. Valbona. Duhet të vazhdojmë me gazetarët, me Gencin, me Odetën, me Violën, me Domenikën dhe Andrelinin, me operatorët të gjithë me radhë, me shoferët e tyre që janë shumë të rëndësishëm. Grupi kamerat e fshehta. Absolutisht, duke filluar me Turin në krye, po tjerët emrat janë sekret. Nuk mund të themi dot emrat e agjentëve. Me montazhierët tanë, me Altinin, Me Ardin, me Voltin, me Borën dhe me Krisin, vajzat që ndihmojnë në funksionimin e redaksisë me 1001 gjëra. Shoferët e grupit tonë të punës të cilët... Shoferët, i thashë të lutem. I kemi të tërë pilotat Formula 1-s. Kë kemi harruar tjetër, s'kemi harruar tjetër. Ata e mbyllin tashi dhe kalojnë direkt në garat të kualifikuese në këto Rally Albania, Formula 1, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Vazhdojmë me pjesën e tretë dhe Dhe do largohemi dhe ne. Po pa shapka me gishte, brek. Pa falenderu kryeredaktor Lomin. Lomi kryeredaktor, Lomin. Lomi. Lomi është, nuk është kryeredaktor. Lom Kafkën, falenderojmë dhe Lom Kafkën. Po po falenderoj Lomin, do të them Nardin, do të them Për momentin është ambasador në Hormuz dhe po merret me Klodin e gjithë me radhë. Ndiqeni. Futu në studio. Ç'është ma e bukur në këtë botë, ç'është ma e bukur në këtë botë, fytyra e gocës honë e plotë, fytyra e gocës. E imagjino hona, hona e plotë, kaq kaptina. Fytyra e gocës honë e plotë. Kaq kaptina. Jo, ma e bukur. Kaq kaptina e gocës hona e plotë. Po më ti mos e shif afër, shife larg. Bravo. Ku është këtë gjëra? Shife, shife, shife ku që e ka. Hona plot na kaq kaptina marr. Rrumullake. Pra hona plot i bi e shkëlqyme apo e shnosh të gjithë? Jo, rrumullake e bukur. Rrumullake e bukur po. Po jo, rrumullake i bi pa tipare fare na me guzhë me po. kaptinë. Po. Edhe me i palë flokë për e me shkurt. Ore, unë mendoj që e kanë kuptimin e plot, e bukur. Trici, hënë e plot. Pra, të e desha me thonë, në unë se s'më kuptut, pra, pra. Pastaj, Plaket i bin dhëmbët bëhet si hënë. Bëhet si hënë. Si hëna 15. Kaq, vajza ju dini që është Itaka apo jo në mitologji? Itaka. Është e vërtetë ajo, është qytet. Itaka është ajo e pjesës mbrapa e kutur. Itaka, mra Taka. Itaka pra, që Odiseja e kërkoi për vite me radhë dhe nuk vajti dot sepse Perëndia e oli erave i frynte erën Zeusi, Poseidon. S'do të me taku grunë dhe shpik. Janë të rrenat e burrave. Tashi më fal. Ku je pse s'po vje, s'më le era në det. Më fal vajza, ti je në një anije me shokët, na lo ishull mishull, humba rrugën. Jo takoj Cirqja, jo takoj këtena, jo neti me këtena, e Jo po na ktheu n'derra, jo na dha me pi. Jo po njona na dheu, jo njona na boni magji. I qëre nuk do të me taku grun për nese. Vajza, ju të jeni me Erionin. Ti pse mos jemi më? Nuk thash për... O, desa, nuk thash barbecue. E, majta s'djathta. Kush ishte me Erionin e parë, s'boni hajër. Po. Do zoti dhe me këtë dytin. O njësh, o njësh, o artist, o grupi. Lena, Lena. Dytin. E, me dytin, tha, lene të parin. Pra vajza, po unë të mënçura. Joni mu... Jo, ç'të gjeti ty një fundjavë të dalësh në një takim, kushdo qoftë nga... Ore, të mbash pemën ku mbillet ti pemë, me kaq kërkohet minone dhe... Mba një pemë e bëhu investitor strategjik, budallaçk. Dëgjo mua, se keni jeni të reja. E, i... Nese. Me mbo, me mbo investitor strategjik? E maj pemën ditë për ditë, këtu. Ulem kafe me Sajmir, fal Po jo pemë që nga këto të vogla. Pemë, pemë. Pemë që rrapin e mashkullor. O me ku... O me ku të e mjellim sot? Jo s'ka sot. Pra me të mjellim i pemër burrë, më homët po që. Më mua investitor tani se maj dy, dy, dy. Po që e mush tarracën e pallatit në pemë, gjitha prej notit, e bëj fidanishte. Edhe i hedhin, tjetër kë. Ky hodhi ke këndi i lojërave për fëmijët. S'kam qejf. Pra, e? Unë do kisha qenë, do kisha hedh atë, me gjithë lekët. Ne që unë s'jam dakord as me këtë ide nëpër dasma herë që shkelet paraja me këmbët e një çmenduri. Nëse ke plan t'i dhurosh çiftit, në zarf ja jep aty. Po, bravo. Ta shikoj, jo po ta shkeli me këmbë. Jo, po dhe ato jo, po që i merr çifti, se mund t'i mori orkestra, i mori i merr Edliri. Tlit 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 tlit. Edhe Edliri ato ditë vesh ato këpucët me gomë but, ec. Edhe është edhe Edliri si patok. Po Edliri do me thuma, me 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 gozhdë. Ah, e ti në fakt ke problem shumë ti në fakt. Ti ke marrë 50.000 lekë që gris në dy copë, ke karotretis për merge me brima. Hajde me të shi ti. Ça vje glipi ty? Ë, saksit. Saksit. Ë. Kur i dhe lekët nuk e frym, e thith. Saksi si fshes korrenti. Gjitha ne, hajde, çuna, hajde. A është e vërtetë Edlir? A është e vërtetë? Yes. 50-50. 50-50. 50-50, që tha 50-50? 50-50. 50-50. Ore, vërtet ka saksi një hapësirë që ti mund t'i biesh dhe kur e thith me, me frymë, apo jo? Vetëm në nxjerrje, ë? Nuk ka, ë? E vë saksi me superpozim, po e vë me zelek. Shtyp butonin, tlit, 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 dhe fillo, hajde, lali. Nëse... Edhe si kap, 50 që qinqe, jo këto. Pa ka dhe, i ndan ato. Kur kap që i 2000 lekë që bllokohet, që i numrusi, fillon nga e para. Qytetar dhe qytetare. Sa ma... Pa. Sa maskara je. Si aperitiv. Po mi më, po t'je partia socialiste lek pa fund nëpër mitingjet që bënë kështu e prap me, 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 me PD-n. Po ça jeni kështu mër burri dheut? Ha? Kanë pa marrë akoma lekët atyre mitingjet. E ke nga inati atyre që të ka ndodhur atje. Në fakt nxorëm Clintonin. I ka dhënë lule xhaxhi Enverit për një maj. Lele ma xhaxhi ti. Ta shifte Enveri Clintonin kështu, me vath, me unaza, me xhubleta, e me këpucë 49-ta, e dëgjona, e ku di unë, që, që më Clinton. Nuk di ç'do t'i bënte, po atë vathin ja kishte shkul. Hajde, hajde më gjashtë. Po pse më gjashtë? Pa afro një herë këtu, mo. Se do i afroheshe Clintoni. U, xhaxhi Ça është kjo? Piercing. Piercing. Ça gjunet, mo? Do shifte kështu Ramiz, ç'është kjo mo? Po hajde mo, që në bi... Ça është kjo që të shpon veshin? Po mirë, po ta bëj kanal. Hop. E pe që boni? Gjatë kohës ishe materiali po. filmik? E hapi celularin tim te kamera dhe ishte kështu. Po edhe mirë që ta hapi ke kamera, se do të hapi dhe celularin. Do të lexoj dhe mesazh. E ka me face, me, me kod, e ku dëgjon, e, e, Ja pra, ja kaq. Mbaroi kjo punë. Ha? Ça ka? Çfarë thot më? Çfarë thot më se s'ka titra, çfarë thot? Ore, nuk ka subtitra, shife njerëz, mos ka titra kjo. Apo s'ka titra kjo, mor? Ha, nuk ka, ha, jo. Shko e ka CC-ja, vëre me titra kësaj, me titra mos. Ma thuaj edhe një çfarë. Po na shohin live dhe do na marrin telefon. Kush? Po të merrni një shumë e kërkuar. A, po më merrni mua, e po të shih. Po të presi. Se ke shok Agaj ti. Agaj, sa herë më shef live, merr telefon. Që më themu që dua të them diçka? Që do thoje? A kishe një deklaratë për të bërë? Ha? Po si private, po ti the private kur... A tha kam një deklaratë për të bërë? A tha që dua të bëj një deklapat? Kë? Një njoftim. A fol. Është duke kërkuar dy pika. A? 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 A, pra një maçok për mace. Maçok për mace. A, jo, jo, ua, ua. Ua, kërkon një maçok për macen e kësaj. Kaq, ça race e ke macen? Të jetë i bukur me lekë dhe me letra angleze. Edhe t'i vi me i pesëmijsha më gati. Ça race e ke macen? Nuk i di pra. Ça race e ke? Korçare. O, zot i madh. O, zot na jep. E ke problem nëse është maçoku nga Puka, për shembull, e ke një problem? Ja, ja, fare, korçarët janë tolerant këtu. E kam fjalën ça lloj mace e ke, më ça race, jo nga Korça, po ça race. Race pa. Mace më që po mjau. Amon, mër. Amon mërë, vinë lloj lloj produktesh, vinë lloj lloj... Jemi bërë si han pa porta. Vjen pula nga Greqia, pulë e shkarcuar atje. Pulë që ka pjellë vezë, mos ai është ça menerja dhe është për t'u gropos, siç është procedura teknologjike, industriale. E therin e bin filetë në Shqipëri. Ha ne filetë pule. Ç'nuk futet në këtë vend. Pa, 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 ça ke? Pula. Që... Të vjen keq për pulën. Për pula, për në pulari ka që është pëlyer duke bërë vezë të shkreta. Po për atë punë e ka marrë. Se për ça e morën pulën për, për të bërë kështu. Pula arriti pikën. Show me flakë nuk bën dot. Pula arriti pikën duke bërë vezë, tha aman më therni. Aman se, u shapleva, më therni më mirë. Okej. Qive, më ka çuar një shoku im, qesh, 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 mirë, s'ka problem, qesh. Hajde mirë, ke venion, hajde mirë. Ja, sa mirë, ika se, ika, ika se kam këtë, kam... E, orar, kam... ke fizioterapin. Jo, kam ndrimin e kateterit. Do të ndrosh kateterin. Hami. Më mori infermiera me vete. Më mori, ja, që, që, që. Po. Hajde, ha. Bëj një. Qa. Ma të theos. Jo, mërë shko, Zot na jep sabër. Vajza, ikni, vajza, a ju lutem, a ju lutem ikni. Si bëhet? Që ta mbylli me ballin lart edhe pa na, pa u, pa u turpëruar live. Ej, ç'na gjeti. Po që, moj, moj vajza, ha? Wow. Moj vajza. Ha moj vajza. Triti! Sonza! Sonza! Kjo pra njerëz ishte. Edhe në fund fare dua ta mbyll me një falënderim për njeriun më të rëndësishëm në gjithë këtë histori të sezoneve tona, për Linën, zonjën që na gatuan për ditë në televizionin Klan. Lina je nona. Faleminderit Lina. Po mos kishe qenë ti ne kishim vdek për të hëngër. Aq mirë gatuan Lina sa që këtu vijnë edhe nga Elbasani, nga Durrësi, nga Shkodra që hajnë këtu në televizionin Klan. Faleminderit Lina për gjithë kripën që na ke dhënë gjatë gjithë vitit. Nga shtatori deri në qershor. Gjella me kripë dhe kripa me karar. E! Kalofshi një verë të bukur e të këndshme. Kalofshi një kampionat botëror të këndshëm me shokë dhe me miq, me fitoren e ekipit që ju keni për zemër. Kalofshi një verë të mirë, pa shpenzime absurde, por që të mos shpenzoni shumë. Unë them që a Gentian? Çfarë thua ti? Mos shkoni aty ku është Mos shkoni birra 14000 lekë, po. Dilni diku më tutje. Jeni diku. Eksploroni, eksploroni. Explore the world. Ej, natën e mirë përshëndetje shihemi në shtator, bukur. Natën. Vajza, ju dua shumë. Natën e mirë vajza dhe ju uroj suksese në jetën tuaj. Vajza. Paçi suksese në karrierë televizive dhe jo vetëm në fakt. Ju priftë e mbara. Thriti. Flonza. Onza. 067 220 88 88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativë jeni ju.